Po pra, tash është koha që të zbulojmë se kush është shpresa më mirë në kategorinë e djemve për vitin 2023 dhe për ta zbuluar këtë, zonja dhe zotrin më lejoni që të ftoj dy antarët e bordit të Komitetit Olimpik të Kosovës, zotrinjt Agron Mala dhe Bujar Turjaka. Zoti Mala do ta zbuloj çka fshihet te vlerësimi I juris. Mirëmbrëma. Shpresa Olimpike Bleron Ademi. Bleron Ademi është shpresa e vitit 2023 në konkurrencën e meshkujve. Taekëondisti ynë në vitin e kaluar mori vendimin më të mirë në karrierën e tij, duke e lënë shtetin e Suedisë për vendin e tij, Kosovën, pavarësisht se ishte medalist I bronzë botëror dhe evropian për junior. Bleroni që në debutimin e tij me Kosovën u ngjit në podium duke fituar medaljen e argjend në kampionatin evropian U21, të mbajtur në Bukuresht, Rumanisë. Ai shënoi 4 fitore radhazi për të ndalur në finale të kategorisë deri në 54 kg. Bleroni shihet potencial I madh për të ardhmen, ndërsa gjatë këtij viti synon të fitojë edhe normën olimpike Paris 2024. Urime. Urime. Nga Suedin për të ardhur te Kosova. Dëron të lutem dy fjalë. Spori dua të përshëndes të gjithëve. Më bën krenar kur shoh flamurin ton që ngritet në vende tjera. E falenderoj Zotin që ta ndihmon, jam një ndër ata që valvet bashkë këtë flamur. Falenderoj babin, mamën dhe secilën nga antarët e taekwondos ekipit Olympic Art dhe Federatën e taekwondos së Kosovës. Gjithashtu falenderoj Komitetin Olimpik dhe Ministrin e Sportit për përkrarjen. E gjithashtu ju uroj suksese së cilit. Pra, qoftë ky vetëm fillimi një rrugë me plot suksese. Faleminderit shumë. Urime Bleron dhe shumë suksese edhe në vitin 2024 e uroj që të shohim së shpejti edhe në lojrat olimpike.